Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në Sekrete VIP-ash. Do të ndajmë së bashku disa nga lajmet të cilat janë bërë më virale gjatë ditës së sotme, apo kam marrë, siç e themi, vëmendjen tuaj dhe sigurisht komentet tuaja, energjinë tuaj. E nisim me Klodia Nduro, i cili në fakt deklarata e tij se dhunonte bashkëshorte bëri që ai të pezulloje dhe të dilte pranë nga shtëpia e Big Brother VIP, megjithatë detajet e reja dalin tashmë. Pasi ai duket se është dënuar aso kohe me 4 muaj burg. E ndjekim. Klodia Nduro u bë pjesë shtëpisë së Big Brother si një ndër imazhet që publiku kishte më shumë pritshmëri. Megjithatë, qëndrimi i futbollistit në Big Brother ishte shumë i shkurtër. Shkaku janë bërë pikërisht deklaratat e tij, ku fliste për dhunën ndaj grupit. Menjëherë produksioni vendosi që të përjashtohet nga loja, duke i quajtur këto deklarata të papranueshme për publikun. Unë kur kam rahu gruan, e di si më dukeni ju të tjerët. Ishte kjo fjalia që penalizoi sportistin, duke e nxirë menjëherë nga shtëpia. E në fakt të gjithë mbajnë mend kalvarin e Klodia Ndurës me drejtsinë, që pak vite më parë dënuar nga gjykata e Tiranës me 4 muaj burg për shkak të dhunës së ushtruar ndaj bashkëshortes së tij. Në faktet e zbardhura në vendimin e gjykatës, tregohet se Klodia Nduro nuk e pranonte ndarjen nga ish-bashkëshortja, edhe pse ishte bërë de jure në 27 janar të vitit 2020, ndërrinda bashkë me vajzën kishin marrë urdhër mbrojtje nga gjykata e Tiranës një vit më përpara. Megjithatë, Klodiani nuk ishte dorë dhe kishte filluar ta prindishte ish-bashkëshorten e tij. Dorina gjithashtu ka treguar se Klodiani i shkonte në shtëpi thuajse çdo natë, duke e pezdisur shantazhuar. Kjo situatë kishte shkaktuar stres dhe ankth edhe vajza e tyre, dhunë psikologjike sistematike, ndërsa fizike ka sulmuar pikërisht në ambientet e punës. Më datën 5 mars të vitit 2020, Nduro ka shkuar në funën e saj, ku ka nisur të debatojë me tone të ashpra. Në debat e sipër, ai ka kapur nga fyti duke kërcënuar me jetë. Duket se shtëpia e Big Brother VIP Kosova tashmë ka mbetur vetëm me 4 antar, bëhet fjalë për Shipen, për Lumbardhin, për Blerandon dhe Edonën. E duket se tashmë të 4 janë mbledhur së bashku dhe kanë diskutuar për 2 finalistët, të cilët do të shkojnë prapë për çmimin e madh. E ndjekim. Shtëpia e Big Brother VIP Kosova ka mbetur vetëm me 4 banor. Ata janë Shqipja, Lumbardi, Pleranto dhe Edona, të cilën në mbrëmjen e së premtes gjatë spektaklit u zgjodhën finalistët. Jashtë në oborrin e shtëpisë ulën përballë njëri tjetrit, Lumbardi dhe Blerando. Lumi drejtohet Blerandës, në të dy do të jemi në fund. Ti kundër meje do të jemi në fund, mbaje mend. Më pas ata vazhdojnë një bisedë normale, duke e pyetur njëri tjetrin se a do ta besonin që do të shkonin kaq larg. Me tutje Lumi vazhdon: "Mua më shumë më kanë vlerësuar dhe unë e di se personaliteti im është kështu. Si në futboll, si në punë, jam rritur ngadalë. Në fillim kështu njerëzit se besojnë, por faktikisht duhet të besosh në vetvete. Kështu ja kam dalë gjithmonë. Ndërsa Blerando shpreh se është javë e fundit dhe po mundohet ta shijoj." Konkurenca duket se tashmë është edhe më e madhe për këta 4 finalistë që siç e thash më herët, ndodhen në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova. E me sa duket tashmë duket se Edona është shënjestruar nga këta banor. E ndjekim. Teksa edicionit të dytë të Big Brother VIP Kosova po i afrohet fundi. Tensionet dhe emocionet brenda shtëpisë janë në kulmin e tyre. Mbrëm 4 finalistë dhe këtë edicion u zgjodhën Edona, Lumbardi, Blerando dhe Shqipja. Por edhe pse konkurenca është në fazën e saj të fundit, nuk ka munguar nga cmimi lehtë nëpërmjet banorve. Edona u bë shënjestër nga cmimet nga Blerando dhe Lumbardi. Blerando i thotë Edonës: "Po të rinte Santi edhe një javë, ti do ta çoje luftë me të." Lumi nga anë e tij shtoi në këtë ton duke thënë: "Deri para 3 ditëve s'ke guxuar asnjë fjalë t'i thuash Santit." Përballë këtyre komenteve, Edona mbrojti pozicionin e saj duke u shprehur se ajo e ka dashur Santianën dhe nuk ka pasur ndonjë qëllim që ta kritikojë atë, sidomos jo për marrëdhënien e saj me Bucin. Gjatë kësaj bisede, Edona gjithashtu i dha një kompliment Blerandos, duke i thënë se i ka pasur një taktikë të mirë gjatë lojës, duke qenë një aftë të banorëve të dalin nga vetja e tyre. Do të kalojmë tani tek shtëpia e Big Brother VIP 3 në Shqipëri, shtëpia më e famshme dhe më e parë. Me sa duket, Lediona nuk i ka punë të mirë. Debatet janë rindezur dhe ajo sërish është shënjestruar. Në shtëpinë e Big Brother VIP sot janë rindezur debatet, teksa po qëndrojnë në oborrin e shtëpisë. Juli dhe Lediona janë përplasur me njëri tjetrin. Ky e fundit shpreh se në shtëpi e kanë të gjithë të drejtën të flasin, pa dallim moshe, dhe se të gjithë janë të barabartë. Aktori i përgjigjet se për respekt duhet të dish si dhe sa të flasësh me dikë. Kujtojmë se Lediona është një nga vajzat e nominuara dhe fati i saj pritet të vendosë mbrëmjen e sotme në spektaklin e përjashtëm të drejtuar nga Ledion Liço. Ndërkohë, Lediona Xheladina është gazetarja që është njohur nga historia e saj në përgjigje të pedofilëve dhe jo vetëm. Brenda shtëpisë së Big Brother VIP, ajo i ka treguar Eglës historinë e një vajze të përdhunuar. Lediona ka treguar se ka mbajtur një vajzë të përdhunuar në shtëpinë e saj për 5 ditë dhe e merrte atë edhe në punë me vete, derisa ka arritur të realizojë dokumentat për ta emigruar. E vajza vazhdon i dërgon mesazhe dhe e falenderon për atë që ka bërë. Shoqja e Ledionës, Bora, ka publikuar këtë video, duke treguar se ajo është censuruar nga Big Brother VIP dhe se nuk është publikuar nga ata.
Do të kalojmë tani tek një nga banorët po të shtëpisë më të famshme në Shqipëri, duket se Albin Nako ka folur për jetën e tij personale, ka folur për një marrëdhënie 4 vjeçare të cilën ai e ka lënë jashtë, por që duket se fiksimi i tij janë pikërisht balerinat. E ndjekim. Albin Nako i është bashkuar vetëm pak ditë më parë shtëpisë së Big Brotherit. Koreografi i mirë njohur ashtu si edhe vetë shprehur, ka ardhur në këtë lojë për të dalë triumfator. Gjatë qëndrimit në shtëpi, Albi ka ndarë detaje nga jetë private, duke zbuluar se është një lidhje dashurie prej 4 vitesh. Balerini zbuloi se prej kohësh bashkëjeton me një vajzë që po ashtu si ai, është balerin profesioniste. I pyetur për bisedën e fundit me të, Albi u përgjigj: "Më sa flimë këtë duash, por shtoj se edhe po të ishte beqar, nuk do të krijonte romans në shtëpinë e Big Brother VIP-it." Për këtë që është pranë rresti, historia e dashurisë me balerinën është tashmë një fakt i njohur, ndonse vetë çifti ka preferuar që ta mbajë këtë histori sa më diskrete. Dyshja shfaqet kudo në shoqërinë e njëri tjetrit, duke konfirmuar kështu se kjo histori tashmë është e konsoliduar. Partneri e Albit quhet Dori dhe është disa vite më re se koreografi. Duket se pas historisë me Claudia Pipën dhe Alba Hoxhën, Albi ka zgjedhur sërish një balerinë disa vite më të re në moshë, duke na treguar kështu edhe pëlqimin e tij rreth femrave. Dori dhe Albi nuk janë vetëm partnerë në jetë, por edhe në skenë, pasi të dy punojnë së bashku në Akademinë e Kërcimit që Albi drejton, por edhe në projektet e tjera që balerini merr përsipër. Miq të dashur, këto ishin disa nga lajmet më të klikuara për Sekrete VIP-ash. Unë ju lë takimin e radhës nesër, deri atëherë, mirë u takofshim.